E kupton? E, po derisa i kur ja gjeti modelin e flokëve pastaj që i gjethi qethi kare Taulandi, atë kryetarin që the ti. Po mirë, pra dakor, jo më s'është personale, kjo është publike. Për cilin kryetar flasim? Atë që tha Toni, ç'a tha Toni? Kishte pirë dy ditë me atë kryetarin ton, se ka filluar punë në Amerikë. Ai iku Toni, i lau pjatat. Ish kryetari. Ore kryetar ngeles tha, i lau pjatat ai. Po i lau pjatat ai. Po ideja është ky juaj kur do t'i laj pjatat. Më më dëgjo, ky i juaj po kaloi nga Europa, dale pra dale, ky juaj kaloi nga Europa në Izrael. Edhe ata që nuk vajti asnjë, vajti vetëm ky i juaj. Edhe ata a ky o shih ça bërë, vajti Izrael. Kështu që mos kaloni nga Europa në Izrael ku nuk vajti asnjë. As Vučić nuk vajti dhe ta shihni si ju po bëni prralla ju. Këto letrat, edhe një këto letrat, si puna e gjithë këtyre tjerëve, ju bëni, këndojni, firmosni, bëni ç'të doni. Nuk kemi ne skepticizëm, qoftë se unë jam qytetar europian, përpara se ta bësh ti këtë ligjin, se i kam letra në xhep pjesës së Europës. Nuk ka lidhje kjo, nuk është se na po na çoni ju në Europë ne. Ka ngel dhe këta të tjerët e shkret këtu, ata xhajet që marrin pension, që s'po vendet në Europë se janë me karraviç. E kupton? Që nuk i lë ajo që shtoni shtuat pensionin 18000 lekë dhe hoqët 16000 lekëshin e dritave, në fund fare ngelin 2000 lekë. Një buk misë dhe i Dhe as kos me, me buk misi nuk marrin do në ditë ata me ato 2000 lekëshin. Sa është për ditë, ju e bëtë në muaj, kështu që nuk hyhet në Europë me brek grisra, o Toni. Du na rrënuar një herë të mathmet, pastaj të hyjmë në Europë se nuk na qasin. E.